Faleminderit, Belind. A ka pyetje? Artit Hoxha, Renews. Zoti Berisha, në fakt, unë do të bëj një pyetje që shkon pak për te këtyre deklaratave që ju bashkë me Zotin Këllici bët, duke qënë se është një datë rëndësishme. Jo, kam një moment i nërur. Do të them këtu. Unë konstatoj me keqardje shumë të thellë një censur që mediat bëjnë për djegësat. Pse tek nuk mund ta duhet s'është problemi i kësaj konference. Prandaj që të mos mund të keq shfrytëzojnë përgjigjet e mia se e kanë bërë zakon që japin të gjitha problemet përveç thelbit për cilin unë dal konferencë shtypi për djegësat. Këte e kanë alergjita japin. E kanë të naluar, aplikojnë censur, ju jeni vetë dëshmitarë kësaj. Prandaj megjithatë unë kjo është preferenca ime, po kjo nuk do thotë që unë nuk do përgjigjem. Duke qenë se ashtu si kundra dhe ju e thatë nuk i takon kësaj trueze, diskutimi për një çështje të tillë, të censurës apo mos censurës nga ana e medjave, për këtë çështje apo për çështje të tjera, unë do të pyesja për datën e sotme, është një datë e rëndësishme për Partinë Demokratike, për demokratët në tërësi, por edhe më gjerë të djathët. Kush është më i rëndësishëm për Sari Berishën, 33 vjetori i themelimit Partisë Demokratike apo 2 vjetori i rithemelimit të saj? Data është rëndësishme për të gjithë njerëzit liridash, shqiptarët liridash, që janë për pluralizmin. Natyrisht, rithemelimi, më fal, themelimi i saj ndan epoka, ndan epokën e monizmit nga epoka e pluralizmit. Kjo është themelimi i saj ka transformimet epokale të Shqipërisë, siç është antarësimi në NATO, në Këshillin e Evropës, në ndërtimi ekonomisë tregut, siç është TAPI, siç janë projektet e mëdha në energji e tjerë tjerë më radhë. Rithemelimi është një proces shpëtimtar për cilin unë do flas për gjitha këto, ju ftoj sot t'jeni në Hotel Tirana në atë ceremoni ta quajmë që do organizoj me rastin e 33 vjetë. Urdhroni? Në kaftura dhe lërëzim bashkë, në një aktivitet që organizoj para... Po shkoni të taulan bala tërë, sugjerimi im, shkoni të taulan bala, kaq. Jo vetëm, tha. Kush është personi tjetër dhe çfarë faktesh keni për të aprovuar presionin që është bërë? Dhe një pyetje të dytë po për çështjen e inceneratorëve. Një nga drejtorët e arrestuar nga SPAK, sipas disa informacioneve, rezulton që të ketë lidhje familjare me bashkëshortin e kryetarit të bashkisë, zotit Erjon Veliaj. A e bën edhe më të implikuar kryetarin e bashkisë ky fakt? Tani, pyetje drejt kjo që bërë ju. Por cili është problemi? Serios për ne. Ne kemi dërguar vazhdimisht dokumenta, dosje në SPAK. Dhe kemi konstatuar se ato janë arkivuar dhe nuk është bërë asnjë veprim mbi bazën e tyre, sado që kanë qenë jashtëzakonisht rëndësishme. Të them të vërtetën, sado që publikisht kam bërë thirrje për dëshmitar të penduar, nuk kam asnjë siguri se këta mercenarë të ligjit dhe drejtësisë nuk do bëjnë gjëmen atyre që do të tentojnë ose do të dëshonin
të informonin holësisht për sa pyesni ju. Por kjo të jeshtë i sigurt që reale. Ja i ka bërë presione, ata kanë bërë presion. Këtu as një diskutim. Mirë po, si të shefti, aty nuk ka vullnet për të hetuar Jon Veliaj. Për kundrazi, vje keq që e thash, që e them, sepse unë jam për absolutisht pa asnjë lloj diskriminimi dhe diferencimi për zbatim e ligjit për çdo përgjegjës. Mirë po kur shoh që një nënpunës aty, burgoset, se ka firmos, nuk them që s'ka kry, nuk them që s'ka shkel ligjin, ja? Jo. Kurse përdoret kjo, ky mandat kundër ti dhe mandati i gjithjeve, se çfarë janë ato 15, merr ato 15, 5, 3 janë të reja, 12 janë të vjetra nga ato mandate. Po pse u përdorën ata, pse u lëshuan? Ato u lëshuan vetëm për të mbuluar si mburoi për Erjon Velin, për të thënë që ja 15, he mo ky, këta bën, po bëjnë, po punojnë. Po ty mbrohet Erjon Veliaj me to. Ndaj dhe nuk jam aju që mund të them se le që këta s'kan kërkur, vetë këta nuk kanë kërkur as një të pendur. Jo, s'kan kërkur sepse din që çdo i pendur, këta i qonë të Erjon Veliaj, Edi Rama, Engjëlla Gaçi, Artur Metani. Kjo është historia tyre. As një diskutim që kanë ushtru presion. Kanë ushtru. Urdo? Personi tjetër që ka ushtruar presion. Jo, nuk ka, një vajzë ka qenë kurajoze dhe e ka denoncuar vetë ajo. E ka denoncuar vetë. Po. Të tjerë janë ata aty brenda. Po guxojnë ata të flasin, ata e dinë që po sepse më falni minutë. Ata kanë marrë një akuzë. Po është të tallësh me akuzën, të thosh ti taulant fusha shpërdorim detyre. Tallja me akuzën. Po ajo është vu si marrveshje që ajt mos thas për Erjon Velin. Pra këto janë gjërat të vërteta, auto. Po ajo që them un është absolutisht e vërtetë. Zoti Berisha, Don Kuqi Zëri. Duke qenë se kemi të bëjmë një deklaratë të fundit, i dërguari me punë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, David Wisner, ka deklaruar se nuk do vazhdoj të mos komunikoj me ju dhe deklaratat që ju bëni. Keni do një plan se si do t'i shkrini marrëdhëniet me Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Nuk kam normën të komentoj deklarata të ngarkuarit me punë të Shteteve të Bashkuara në të cilat ai shprehet se nuk komentoj deklaratat e një personi non grata, që këtu mua nuk më takon të komentoj më tutje këte problem. Por, kam një rrugë, ka një rrugë, e vetëmja rrugë është të paraqitet një dokument i vetëm që të faktohet ajo për çka flitet në vendim dhe unë bëj zgjidhjen në të plot të problemit. Kjo është përgjigja ime. Po, me pjesët e tjera, më falni minutë, ajo se që kuptova unë atë intervist, hiq pjesën time, është, ajo lidhej me, ishte një përgjigje kundër rrezikut anglo-amerikan të Edi Ramës të shpallur në kongresin e partisë. Ju e vutre, e kthej termin anglo-amerikan, termin e përdorur nga ati i tij shpirtëror Enver Hoxha. Ka pas një libër, nuk e dini ju, ka pas një libër rreziku anglo-amerikan. Pse them unë që e mori nga libri dhe jo nga realiteti? Sepse qeveria britanike nuk mori pjesë në reformën e drejtësisë. Qeveria britanike, që ta dini ju, dërgoj ekip me jurist të shkëllqyrë, ndërmë të njohurit, në përmjet Fondacionit Slim. Erdhën, pan, se çfarë ishte, kuptuan që ishte çdo gjë përveç reformës dhe u larguan, pa marrë pjesë fare në proces.
Ndaj dhe them që Edi Rama atë e kishte atë avis.